Tredit pas përpjekjeve të deputetit të sëmajtës në Parlamentin Europian, Knut Fleckenstein, kolegu i tij së djathtës Eduard Kukan, nisi sot bisedimet me profesorësit politik në Tiranë mbi një tekst konkret që u paraqiti palëve. Zoti Kukan tha se the goal to reestablish the political dialogue. Qëllimi është rivendosja e dialogut politik në Shqipëri, i cili është shumë i rëndësishëm për vendin nëse dëshirohet të ecet përpara me sukses në procesin e integrimit evropian. Zoti Kukan pati një paradite intensive, pas afër një orë bisedimesh me kryetarin e opozitës Luzin Basha, ai u takua me kryeministrin Edi Rama dhe më pas me kryetarin e parlamentit Ilir Meta. Përpara se të largohej nga Shqipëria, ai zhvilloi një bisedë të dytë për më shumë se një orë me Zotin Basha. Palët nuk dhan detaje mbi diskutimet apo çështjet mbi të cilat po zhvillohen bisedimet, të cilat do të vazhdojnë ende. Unë besoj se janë plotësuar të gjitha kërkesat e opozitës, pra kërkesat kryesore të saj, dhe çdo kërkesë e cila synon një funksionim më demokratik, më transparent të kuvendit, ka qenë dhe mbetet gjithmonë e mirëpritur dhe ne jemi të vendosur për transparencë dhe për gjithë përfshirje. Zoti Basha duke i optimist edhe sepse ndërmjetësimi i Parlamentit Europian është pjesë e kërkesave të opozitës për të patur garanci ndërkombëtare. Por dhe ai u rezervua të jap hollësi duke lënë të kuptohet se sipas tij zgjidhja është në dorën e shumicës. Duke qenë në proces negociatash, nuk mund mbetet gjë tjetër veç se të shpreh besimin se përpjekja e tyre, përpjekja europiane do të kurorëzohet me sukses dhe të bëjë thirrje majorancës të jetë pjesë konstruktive e përmbylljes me sukses të këtij procesi. Palët megjithatë duket se po ndahen më shumë jo aq në çështjet që lidhen me përmbajtjen e marrëveshjes sesa në detaje ansore apo teknike dhe të formës. Ende nuk duket se është rënë dakord nëse do të bëhet fjalë për një dokument që do të nënshkruhet nga palët apo ajo do të ketë formën e një rezolute që do të miratohet në parlament pas nesër, ku opozita do të rikthehej në rast të gjetjes së një zgjidhje. Gjithashtu dakordësia dhe për çështjen e dekriminalizimit të parlamentit dhe institucioneve, ndërkohë që mbetet për të përcaktuar si do të realizohet dhe asistenca ndërkombëtare në këtë proces. Për Zyrtarët e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.